Kjo ndodh vetëm në këtë regjim, por kjo nuk na dekurajon ne. Ne mbetim parti reformash. Natyrisht dhe njëherë, u thëm demokratëve ne jemi në luftë. Dhe Edi Rama i ka shpallë luftë opozisë dhe opozita do qëndroj me të gjitha mundësitë e saj. Asnjë gjë s'është jashtë volinës. Të gjitha janë në tryezë. Të gjitha janë në tryezë. Ne, si që shifni, kemi të bëjmë me një proces monstruos politik. Kur Edi Rama me dy skapist dhe i tjetër dhe në tryezë reformat e sukseshme që është të vërteta. E sukseshme. Sepse ajo ekonomi, por gjerinë të uja, vitë që janë emetu bonot, jo përshkak bonove, ka pas një vitje 8.3%. Si mas institucionet nërkomtare.